Shikues nderuar televizorë shqiptarë të Amerikës, ju përshëndes. Bizneset në komunitetin shqiptar janë të shumtë, janë të hershëm, kanë bashkëpunuar me komunitetin shqiptar në forma të ndryshme. Një nga format e bashkëpunimit është edhe nëpërmjet televizionit ton. Edhe sot ndodhemi në një biznes shqiptar, jemi në qytetin Clarkson, të cilin besoj se shumë këtu në komunitet e njohin. Ka qenë dhe është aktivist në komunitet, donator, ka organizuar vazhdimisht shumë aktivitete artistike, por sot do të flasim vetëm për biznesin e tij. Është një biznes në fushën e ndërtimtarisë dhe aktualisht u ndodhem në ambientin e zyrës të VIP Restoration me pronë zotin Peti Camaj. Zoti Peti, është një kënaqësi për mua personalisht, pasi unë njoh për shumë vitesh, por edhe për komunitetin shqiptar. Është një risi nëpërmjet bashkëpunimit që keni me televizorin shqiptar, do të keni mundësinë të komunikoni me gjithë komunitetin tonë. Zoti Peti, kur keni filluar biznesin e kësaj kompanie? Së pari dy ju përshëndes juve, Gani dhe krejt stafin e televizionit të shqiptarit të Amerikës. Ju përshëndes dhe ju uroj suksese për punën e juve të mrekullueshme. Me ju, me të vërtet, jemi të kënaqur dhe jemi shumë krenarë që i përcilni gjitha emisionet për komunitetin tonë të Michiganit dhe besoj ma larkë. Unë kam 13 vite që merrem me kompaninë time të ndërtimeve. Se themi VIP Restoration, çfarë shërbime që konkretisht kryeni? VIP Restoration e ka kuptimin që unë bëj punë me inshuranca. Në qovë se dikush ka zjarë në shtëpinë e tyne, apo ka dëm nga uj, plasje të cjevave, apo nga koha e keqe, për shembull ka që ka nga ftofja e malle që është në Michigan, ndikojnë shumë dëmë nga jashtë, nga mbloja e shtëpive, si thomë nga këtu nga rufin apo gutters, edhe plus ashtë edhe nga mold. Kur kemi rastet të ndodhe zjarit, si do të veprojnë pronarët e shtëpisë ose të bizneset që është ndjekur? Nga eksperienca ime 13 vjeçare, unë gjithë shqiptarët i propozoj, pa marë pasysh a kanë me marë kompaninë VIP Restoration, apo kanë me marë kompaninë atë ndryshme, e para është thirrja e insurancës për të marë claim. Së dyti është gjithmonë eksperienca e kontraktorave, dhe ma e forta që është në këtë biznes që ekziston, është besimi të kontraktori. Se po fatë fatin me marë një kontraktor të mirë, edhe nima do të jetë e mirë, se ai do të sugjeroj dhe do të ndihmoj nga gjitha pikat kryesore që i takojnë për shembull zjarrit. Se inshuranca ka shumë elemente që përdor për mes pronarëve apo zotit të shtëpisë, kështu që më e mirit është mbrojtja e tyre dhe siguria e tyre që të merret me një kontraktor të besueshëm dhe të mirë që ka dhe eksperiencë të mirë. Dhe nuk paguan gjë pronari për të varur ti për të parë për shembull shtëpinë? Jo, pa tjetër se pronari nuk ka nevojë të paguaj asë një sen, deri sa të bëhen, dhe më thënë, krejt estimetit, krejt të vlerësohen damet në shtëpinë ku ka në zjarri, dhe si mas të ardhunave dhe si mas fillimeve të punve, ashtu edhe i marrim ne pagesat, dhe më thënë, të pronarët e shtëpijave nuk kanë nevojë të shqetësohen për pagesën, a duhet paguar këtë kontraktor apo jo, unë flas për vetin, për kompaninë time. Janë të sigurt me mua. Unë i garantoj çdo shqiptar, në qovë se e fitojnë besimin të unë, me artë të unë, dhe të me lënë mundësin time, unë do baj të pa mundrën për të ndihmuar si nga puna, si nga edhe komunikimi me inshurancën, që janë shumë rëndësi. Kështu veprohet edhe për rastet kur kemi përmbytje dhe kur kemi edhe dëmtime nga rënja e pemëve, pra nga natyra? Edhe nga natyra, në qovë se, për shembull, kur ka ftofje, që bjen temperaturat në zero, apo, ose në qovë se ka lë pema që bjen në shtëpi dhe bajnë dame shumë të mëla, e njajta gjë ndikon që të bëhet së pari të njoftohet së pari të inshuranca dhe së dyti të njoftohet kontraktori i mirë.
Pse ka rëndësi zgjedhja e kontraktorit? Ku është ajo rëndësia me diskut bëhet lufta i shurensës dhe pronarit të shtëpis? Me pronarin e shtëpis nuk ka luft. Për arsye se kam ra për këto rruga shumë vite. Dhe eksperienca me ka mësua. Me punoj shumë me Amerikan, po ka pas edhe raste që të punoj edhe me Shqiptar. Gjithmonë, propozimet e mia janë që t'ja lan kontraktorit komunikimin me ishërancën. Ishërancëa i ka ato fuqit e veta dhe të kësijat e veta, se qëllimi i tyne është të paguin sa me pak. E unë nuk jam dakord. Unë gjithmonë e vej fuqin time dhe eksperiencën time kundra ishërancave. Sepse sa ma shumë që të punoj dhe të luftoj me ta, aq më suksesshëm do dalë unë dhe besoni që çdo customerimi që do merret me mua do të jenë shumë i lumtur në punimet e shtëpisë që do t'i bëj unë. Me qenë se i zoti i shtëpisë merret me insurancën, loja aty në edhe filmi i insurancave është që të paguin sa ma pak. Unë e di e jam shumë i bindun që 90% të zotave të shtëpis nuk i din këto ideale se insuranca çfarë loje ka. Unë duke marrë për shumë vite me ta, unë e di se si ata le frymzojnë. Prat, edhe jap këtë mesazh timin që pa marrë pasionsh për sërish fjallën time, a do merën me mua, apo me ndo një kompani tjetër të besueshme, do të merën me kontraktorin. Kontraktorit që ka eksperiencë dhe që din të merën me ishuranta, a i gjithë mund të dalë fitor. Se kam shumë të flasë në lidhje me ndërtimin e shtëpijave, në lidhje me ishurancat. Për shembull, ka shumë raste që prishen një pjesë shtëpisë dhe ishuranca vjen dhe e pyet të zotin e shtëpisë, a kini kontraktor? Edhe ata i thonë, jo nuk kem kontraktor. Mirë, do ta bëjmë na estimatën, do ta plotësojmë na dëmin se sa dëm ka bën. Vetë ishuranca. Po, vetë ishuranca. Edhe do vanapim çekun në vend. Ajo është vetvrasje. Edhe ata që e dinë e marrin, e pranojnë. Nuk e dinë. E marrin çekun, e shkojnë në bank, e bajnë depozit. Dhe kur të bajnë depozit çekun, atë është vonë edhe për kontraktorin të merret në ato pika, për shembull, se ajo qëllimi i tyne të merret me zotin e shtëpisë, dhe t'i jap fund, ta drynë klejmën. Shumë njerëz nuk e dinë se çka është mbyllja e klejmës kur ishuranca e jep mbylljen e klejmës. Është shtirë me hapë, por ka mundësi, e ka varianta se si me hapë, por mas mirët është mos me shkuat në ato rrugë edhe në ato raste për shumë sa të rëbarnë, vonë se edhe kontraktorat nuk janë të knaqën kur ishuranca mbyll klejmën dhe ne duhet të merëm me klejmës është kohë e male. Zotit Samaj, ka shumë persona që jetojnë për shtëpia që janë viteve të kaluara. A ka programe të ndryshme, ose si mundet që kontraktori të ketë një kujdes më të mirë për këto shtëpia? Ka ndonjë gjë më specifike? Po, kjo është pyetje shumë e mirë që e bënë, se ka elemente të ndryshme që shtëpia që janë të punura prej viteve 79 e më të vjetra, kur ndodhin raste fire apo për shembull siç është uji që bën dëm shtëpiat, ne na duhet. Ne qemi kontraktora me licenca. Jemi general contractors, jemi për water mitigation license, jemi për fire license, jemi për lead license, edhe për mold license. Tash pyetja jote është për lead. Lead ne na duhet me bë test kolorët, ngjyrat në disa vese për të parë a ka led. Se zakonisht shtëpia që janë të punura prej viteve 79 e më të vjetra, ato kanë. Do të kenë pa tjetër,
dhe neve na duhet me i ba test. I let testin. So, kjo është shumë me kujdes. E unë e di se ka shumë njerëz që nuk e din këtë gjë dhe punojnë me shumë kontraktora që nuk janë licensed e nuk i njohin këto gjëra. Unë i propozoj gjithë ata njerëz që kanë dëmën e për shtëpijat e tyre që të kenë kujdes dhe t'i pyesin kontraktorat për këto gjëra se janë shumë me rëndësi për shëndetin e njerëzit. Juve kini servis 24 orë, nëse ka ndonjë bashkëtar që ka një diçka dhe lajmëron se kur ndodh në shtëpi është shumë problem se do të shkosh në një ambient tjetër, e si veprojnë këto raste kur dëmtohet shtëpia? Po, ne jemi 24 orë në punim me krejt klientat tanë. Kuptohet se 24 orë janë klientat tonë që jemi të papritueshëm për të hapur telefonat dhe për të shkuar në vendet ata ku kanë nevojë. Neve mund të na marrin në telefon çdo orë, çdo minutë. Dhe besoni që ne do përpiqemi si askush tjetër që të arrijmë qëllimet e tyre dhe t'ja plotësojmë qëllimet e tyre në qovë se dikush ka nevoj për ne. Po për rastet kur shpia është dëmtuar qovë nga ujë, qovë nga zjarri, gati është e pabanushme, kush e rekomandon këtë familjen për të strehuar? Inshurenca apo kontraktori? Në qovë se ata se parit, kjo do me thënë ligjore është që të merët inshurenca mrena 24 orëve, do të mund njoftu se qëfar damit ka në shtëpi. Telefonatën e parë në qovë se ata zgjidhin mua të me marrin, unë kam këshilla dhe mund t'ju numëj, mund t'ju ndemoj për çdo gjë se si shkon procesi i inshurancave. Unë do jam i gatshëm me dokumentacion, do jam i gatshëm me çdo gjë nga forca ime që t'u ndihmoj, dhe ata të ndjen veten sa më të sigurt dhe sa më mirë kur t'jen me mua. Po mirë, do ta kem pyetjen në vazhdim të kësaj, pasi do të themi që ku shkojnë të dëmtuarit, shkojnë marrin apartament me qira ose hotel, edhe do të kthehemi përsëri se do të bëjmë publicitet tani. Shikues nderuar, kthehemi pas pak.